Live from Tirana. Live from Tirana. El tonto sa mirë se erdhe. Mirë se të jeta. Dhe deri tani nuk e di, i ke shëlluar në të të gjitha gjërave që ka ndodhur. Po, tani në Instagram cilsohem si Nostradamus i 3 edicioneve të Big Brother. Bravo, tani ke një nuhati të veçantë për sa i përket lojës. E kam. Dua të nisim këtë hyrje të parë me atë që do të jetë finalisti i dytë. Ti e ke thënë, po. Tani më dihet që është Juli dhe Meritone. Ti e ke thënë më parë që në fakt Juli do të jetë finalisti i radhës. Po. Dhe çfarë do të ndodh mendon ti me Meritonin? Hajde bëjmë një parashikim. Do e bëj një parashikim me veshët e lepurit të motrave Pojani. Të cilat i ke huazuar, ndërkohë i kam huazuar dhe di që Megi Pojani do më çojë një mesazh tjetër, djalë, ti ke një rrezik të madh për jetën tënde. Atëherë. Unë mendoj që Meritoni besoj do dali sepse nuk kam më kuptim që të vazhdojë që ndrej brenda shtëpisë së Big Brotherit pas shpalljes së finalistit të dytë. Pasi dihet që finalisti i 3 dhe i 4 do të jenë Egla dhe Heidi. Pra ti i gazetojm për herë, katër finalistët e tu. Katër finalistët e mi janë këta. Vetëm nëse produksioni bën një skem dhe nxjerr 5 finalistë nga 4. Dhe nëse, sepse është përfolur që mund të jenë 4, mund të jenë 5. Unë mendoj që pastaj do jetë Francesca. E pesta. Çuditërisht. Pra, kush ka mbetur është Meritoni, Meritoni, Graziano, Francesca pastaj jashtë. Kështu që unë mendoj se do jetë Francesca. Unë e përjashtoj gjinin mashkullore këtë vit, siç kam përjashtuar dhe nga fitullsi që nuk do të jetë mashkull, do të jetë femër dhe çmimi do ndahet, e kam thënë dhe këtë që përpara 2 muajsh këtu bashkë që finalja dyshe e fundit do të jetë Heidi dhe Egla. Kështu që besoj se po do të hyjë Francesca dhe Francesca do të jetë, nëse do të ketë një të pesë, do të jetë Francesca ajo që do të jetë në të pestin. Mbetet për të parë janë edhe 2 javë nga finalja, po themi si Big Brother. Gjë, se kjo javë, domethënë është i bie të shtunën tjetër gjysmëfinalja. Gjysmëfinalja. Është drejtë. Kështu që është ai pastaj prime të ma, sepse i bie që javës tjetër të mos të ketë deri të shtunën. Ose të martën, se nuk e bëjmë mund të që kur i bje data 25, më duket se i bje ditë martë. Por jo, më duket se 25 a i bje ditë të ente. Më bërej që të hapë të kalendarin, për të parë datë 25 i bje e shtonë. E shtunë, e po mirimi më regu. Kështu që e martë do tjetë dje që është për herë, për para finales, një martë bëhet një fan club i zjeruar në vënd të prime-it, sepse është ai një afshi që lihet për votim. Kështu këtë javë kemi gjysmën finale këtë shtunë. Dhe duke qenë se ti ke vendosur bashkë Eglën edhe Heidin, po, që do jenë, që do luftojnë drejt finales, kush do ta rrëmbej? Siç e kam thënë më parë, nuk ke dorë dihet që Egla. Nuk e ndryshuar mendimin. Egla mua më duket të ka është në mod on të mbijetesës, ka hedhur instinktin e mbijetesës në lojë dhe ajo e ka deklaruar, domethënë un po hyj në një xhungël normalisht. Kështu që po kaloj në instinktin tim të mbijetesës dhe megjithatë kjo xhungël tani më fal që të ndërpres, është edhe ajo pakrijuese e kësaj xhungles, janë të gjithë bashkë. Se nuk mund të jetë vetëm njëri, janë të gjithë. Dgjoj kur them xhungël është her pas here ngren tonalitetin e zërave, sepse ofendojnë njëri tjetrin. Pastaj pjesa e dhunës në të shprehur është të gjithë janë fajtorë. Pak. A shumë, njëri më pak, njëri më shumë, po doja të rikujtoja që këtë gjë ka filluar i pari Meritoni dhe jo Egla siç ata deklarojnë. Dhe Meritoni her pas here vazhdon. Vazhdon her pas here që ta bëj këtë gjë. Por ndoshta kjo është një taktikë e tij për të arritur drejt. Kur njerëzit jashtë vetes, ajo që mua nuk më pëlqen në fakt, është që këtë gjë ka filluar ta praktikoj Juli shumë. Këto ditë. Të paktën këtë javën që kaloi. Po, dhe do para preferoja që Juli të vazhdonte të bënte atë lojë që ka pasur deri para një jave. Ishte për mua ishte shumë okay. Unë e doja fort si personazh, nuk është se nuk e dua më. Shpresoj shumë që të heqë dorë nga ky konflikt i kaq i fort. Nuk më pëlqeu fakti që nuk mori pjesë dhe tek prova që Big Brother i dha, që ishte e meritonte që të ishte pjesë, sepse të dy janë aktorë shumë të mirë. Pse jo dhe producent, pse jo dhe regjisor, kështu që do doja shumë të shikoja të dy bashkë në një krim. Nuk e di pse ishte kjo ideja që hajta nxjerrim tjetrin sa më keq. Nuk është kjo mënyra se si fitohet Big Brother, dhe
qoftë deri dje Julin e konsideroja dyshe finale me Eglin dhe njëri nga këta të dy, madje ta kam thënë kush do ta fitojë nga këta të dy. Ti do isha okay. Unë do isha shumë okay. Kam përshtypjen se Juli ka çeduar te kjo pjesë dhe i ka bërë një dëm vetes për të qenë fitues. Ne do ta vazhdojmë bisedën edhe për ngjarje të tjera, edhe Graciano duket sikur nuk ka qenë ai që do vazhdon që të sulmoj Heidin, por vetëm pas pak. Fillimisht do të shkojmë në pak publicitet.